Atëherë Andi, kemi pasur 15 të shëruar në 24 orët e fundit, duke çuar në total numrin e personave të shëruar nga COVID-19 në 131. Sigurisht janë këto shifra mjaft shpresdhënëse dhe japin kuraje për çdo person i cili po përballet tashmë me COVID-19. Por mëngjesi i sotëm në spitalin infektive ka gjetur paksa më ndryshe, siç mund ta shohim edhe nga pamjet, kemi disa shënime për mjekët të cilët ja kujdesur për pacientët, ndërkohë janë disa shënime me detaje në formë flutere, ka qenë një prej pacientëve një prej mbesa e një prej pacientëve pra që ka marrë trajtim në spitalin infektiv dhe është shëruar dhe ka menduar pra që të bëj pikërisht të gjest për të falendëruar të gjithë mjekët. Ne shohim që në këto kartolina le të themi në formë fluturash falenderojmë mjekët, mund të shohim është doktoresh Elda Qyra, ku një prej apo mbesat e falenderon, kemi doktor Pëllumbin, doktoresin, sigurisht nuk ka munguar edhe për doktoresh Najadën, por edhe për profesor Dimitër Krajan, i cili ai vetë doli pozitiv me COVID-19, por fatmirësisht edhe ai e ka lënë spitalin. Është kjo një gest mjaft domethënës ndaj bluzave të bardha, të cilat pikërisht janë në vijën e parë të betejës për të luftuar COVID-19 dhe për t'i dhënë një trajtim sa më të mirë të gjithë pacientëve. Siç mund ta shohim në këtë kartolin ku jemi të fokusuar për doktoresh Migena Qanën, thuhet të falenderoj që ndihmove gjyshin tim të vi prapë pra nesh. Është ka qenë Ana dhe Livia, siç mund ta shohim nga emrat që janë shënuar. Pa janë falënderime të familjarëve të cilët për të cilët pra është një moment shumë shpresdhënës pra dhe emocionues për atë që ju është rikthyer sërish gjyshi në shtëpi pasi është përballur me COVID-19.